Mirëmbrëma, të nderuar shikues të Adrianetit, ja të kemi përsëri këtë mbrëmje për të vazhduar ciklin ton të emisioneve Zgjedhja 2013. Jemi drejt fundit, do më dhënë fundi kësa jave do të në qoj në rezultatin e pritur, ma se zdo amarim që ditë në parë rezultatin, që ditë në fundit, por ne do kemi mbaruar pjesë në votimit, do kemi kaluar dikuj tjetër. Atëre, sot në studio unë kam një personazh të Partisë Demokratike, është i njohur në shumë sfera të tjera, unë ka qenë njohur përpara, këto vite të fundit ka qenë shumë aktiv dhe dashi pa dashi është bërë dhe personazh televiziv në kronikat, e kam fjalën për Zotin Bylibashin. Më mbrëmë Zotin Bylibashin, më sot në studio. Unë të falenderoj për pjesëmarrjen dhe pyetja e parë që dua të bëj është çfarë ju lidh me Durrësin? Durrësi është qyteti. Durrësi është qyteti ku kam lindur, jam rritur dhe vazhdoj sot e këtë ditë jetoj. Pavarësisht të impenjimeve të mija të përditshme të punës, detyrave të mija në Tiranë, nisem në mëngjes dhe kthehem në mbrëmjen e Durrës, pranë qytetit dhe familjes time. Kështu që lidhja me Durrësin është shumë e fortë. Është vendi ku edhe familja ime më parë është krijuar, është rritur dhe ka kaluar brez pas brezi. Për fat është një familje e cila ka një bazë qytetare të hershme në qytet dhe në gjithë këto vite sa herë kam bërë analizën, Durrësin e kam parë si një qytet me një tërheqje aq të fortë që kurrë nuk më ka dhënë atë mundësi dhe shansin që ta mendoj për një moment të shkputem prej tij. Kështu që lidhja me Durrësin është vërtet e fortë. Do më në këtë dhe bëjë që besoj të kontribuon edhe më te, po më në cikë që në të rrëve nëse dhe që... Sigurisht, është ka qenë knejsi veçantë në momentin e kandidimit në këto zgjedhje, ndër të tjera një element shumë i fort ishte pikërisht kandidimi qytetit tim. Atë që unë deri më sot isha përpikur të bëja në të mënyrën individuale, profesionale, sot do të kemi për 4 vite detyrën që ta bëj për ditë në për llogari të qytetit dhe bashkëqytetarëve. Kështu që kjo lidhje e fortë më motivon shumë më tepër të detyrë. Ju përbashkë, unë me jua, thëmë të drejtën, nuk dua të diskutoj problemet specifike të Durrësit, në gjithë se e shohë që ju qesë e sësërët kërë flisnë për Durrësit. Por nuk dua të diskutoj të. Dua të diskutoj të probleme që janë më të mëdhaja, sigurisht që dhe Durrësi ndikohet në këto probleme dhe ndikohet gëgja, dhe këto probleme që unë duhet të diskutoj me ju është problemet e integrimit Shqipërisë, problemet e bërjes Shqipërisë marrës pjesë reale në Europë, jo vetëm geografikisht. Por gjithashtu unë duhet të diskutoj me ju me qënë se njepet raste dhe jemi në fushat zjedore dhe ju më shumë se gjitho kusht tjetër në mund të më thoni, problemin e kodit zjedore, sepse besoj që ju jeni një personazi cili e keni trajtuar në vetë parë të pjesë, letë. Ate, leta fillojmë më përpara nga kodi zgjedhor. Është më i mirë apo më i keq ky kod që ne kemi aktualisht? Shpesh është shtrohet vetë. Në 12 vitet e fundit jam marrë në specifike me reformën zgjedhore, kodin zgjedhor dhe procesin zgjedhor. Një eksperiencë e jashtëzakonshme, sepse kemi shkuar përmes sfidash gjithashtu shumë të vështira për të quar legislacionin zgjedhor drejt standardeve më të mira evropiane. Për fat kemi patur dhe një asistencë shkëlqyer të ndërkombëtarëve të OSB Odiri dhe të Komisionit Venecës, të cilat na kanë udhëzuar gjatë këtij 10-12 vjeçari drejt arritjes së standardeve të larta të legislacionit. Unë të them me plot gojen që ky kod zgjedhor është kodi më i mirë që ka patur Shqipëria në të gjithë periudhën post-komunizëm. Sigurisht është një kod i krahasueshëm me legislacionet më të mira të vendeve evropiane dhe më gjerë. Dhe këtë e them me bindje të plotë, sepse është bazuar tërësisht në standardet e Këshillit të Evropës dhe të OSBE-s. Neve, në reformën e fundit, trajtuam rreth 53 rekomendime të OSBE Odirit për zgjedhjet e vitit 2019-2011, gjë që na dha mundësi që një kod që në 2009 u vlerësua si një bazë shumë e fortë dhe solide për të bërë zgjedhjet demokratike,
të ishtë, të tani tjetë akoma dhe më reformuar dhe më shumë e përmirësuar. Kështu që në këta aspekt të zgjedhjet e vitit 2013, do të bazohen një legislacion, jo vetëm standardet më të larta ndërkombëtare, por që trajton në specifike problematika të zgjedhjeve në Shqipëri që neve kemi hasur në këto më shumë se 10 vjet zgjedhjesh. Për një pyetje, ligji që ka ndryuar më shumë në Shqipëri, flasë për ligjin kushtetues, është ligji zgjedhjeve. Pra, të të vërtet. Mund të më shpjegoni si është e mundur që ne nuk bëjmë dakord për të aprovuar tre ligje, dhe bëhet një sherrë pa fund, që do të pyesh pastaj se na ka kushtuar, dhe kur vjen puna për kodin zgjedhor, bëjmë dakord për një herë. Jemi gati të firmosim dhe aqherë sa na sa ne kemi pasur zgjedhje, kemi ndërkohë të ndërkohë. Nuk ta kuptoj pse. Marrveshjet mbi kodin zgjedhor në gjithë eksperiencën time, më shumë se 10 vjeçare, nuk kanë qenë kurrë marrveshje që kanë janë arritur më njëherë. Janë marrveshje të bazuara mbi një proces negocimi dhe draftimi që është nuk ka zgjatur kurrë më pak se 6 muaj, por shpeshherë ka kapërcyer edhe një vit. Shpesher në heshtjen që ka shoqëruar rutinën e procesit, krijohet përshtypja që asgjë nuk po ndodh, ndërkohë që puna e negocimit ka qenë shumë e fortë dhe shpesher dhe frenetike, por pa lënë gjurmë në opinionin publik. Ajo sigurisht që bën buj, në fund është miratimi me konsensus i kodit. Neve për fat kemi vendosur pas kodit famkeq të vitit 2000, ku a i ligjë zjedhor, kodi i parë në fakt zjedhor i Republikës Shqipërisë, u miratuar në mënyrë të njëanshme vetëm me votat e mazhorancës socialiste të asaj kohe, me një shumicë cilësuar, sepse kontrollonin të gjitha të mazhorancës nevojshme, që atëhere, duke filluar nga reforma e vitit 2002-2003 dhe deri më sot, neve kemi krijuar një praktikë të mirë, që është reforma zjedhore konsensuale bipartizane. Shpesher konsensusi ka qenë i vërtet, i natyrshëm, dhe herë të tjera konsensusi ka qenë diçka më i sforcuar, por gjithsesi mbetet konsensus. Neve kemi ndryshuar kodin për të trajtuar në mënyrë të vazhdueshme problematikat që kanë shfaqur zgjedhjet në Shqipëri. Zgjedhjet shqiptare, për fat keq, kanë patur problematika dhe shpresë shumë të forta. Asgjë nga ato që neve sot konsiderojmë probleme zgjedhore nuk janë të krahasueshme me problemet e rënda të pa kuantifikueshme përsa i përket seriozitetit të vitit 2001. Zgjedhjet e vitit 2001 në të gjitha analizat zgjedhore të specialistëve flasin për që tregojnë që janë zgjedhjet më të këqija që janë bërë në Shqipëri, me ndërhyrje të rënd policisë, me probleme dramatike me listat e zgjedhësve, me keq përdorim të administratës zgjedhore, të kontrolluar totalisht nga qeveria asaj kohe etj. Neve sot nuk jemi aty, jemi shumë larg. Problemet që ekzistojnë janë probleme, shpeshherë janë vetë supozuara, megjithatë kodi tashmë ka të gjitha garancitë për të trajtuar problematikat dhe për të dhënë atyre zgjidhje dhe për të çuar në atë që është ajo që kërkojnë gjithë qytetarët. Vota e hedhur të numërohet në mënyrë transparente dhe shpallet rezultatet. Ju shpresoni që do ndodhi kjo gjë këtë radhë? Nëse do të bëni një krahasim midis zgjedhjeve në të kaluarën, qoftë edhe 10 vjet më parë apo dhe më larg, dhe zgjedhjet që neve presim të zhvillojnë brenda pak ditësh, ligji zgjedhor i faktuar në informacë ose dhe i temperuar nga të gjitha këto sfida me cilat është përballur dhe me dispozitat që janë vendosur në këtë kod, bën të mundur që të përballohen të gjitha situatat problematike, qoftë ato të bojkotit, largimit të komisionerëve me vul, apo problematika të listave të zgjedhjeve, të gjitha këto janë trajtuar në mënyrë shumë efikase. Sigurisht, nëse dikush do të tentojë që procesin zgjedhor ta dëmtojë nëpërmjet tërheqjes komisionerësh, marrje vule apo elemente të tjerë, të cilët nuk kanë asgjë të bëjnë me ligjin, por vetëm me qëllimin ose me mungesën e vullnetit mirë politik dhe me keqdashje, ka përgjigje institucionale dhe ligjore. Sigurisht, gjëja më e mirë është që kjo mos ndodhë dhe përjedhoj, nuk është roli vetëm një pale në proces që të sillet ashtu si thot ligji, por dhe i palës tjetër.
ne kemi një sistem që është bipolar, e përjedhoj, bipartizan, dhe përjedhoj dhe të dyja palët duhet të sillen njësoj në respekt të ligjit. Unë gjykoj që nëse neve do të kemi të gjithë, qoftë mazhoranca, që e ka pa diskutuar, por dhe opozita, do të qëndroj këtyre obligimeve ligjore dhe interesit të publikut dhe të zgjedhësve shqiptarë, unë jam i sigurt që procesi do të funksionojë. Përndryshe, ligji në çdo rast jep zgjidhje institucionale ligjore që garantojnë që vota e hedhur numërohet në mënyrë transparente. Procesi është shumë i thjeshtë. Absolutisht. Një njeri me një flet, vë një kryq, e palos dhe e mbuti. Një njeri tjetër pak më mbrapa e hap të kuti dhe numëron fletët e tij. Sa nene ka kodi zgjedhor? Më vjen mirë që e shtroni kështu, kodi zgjedhor ka 200 nene. Rreth 200 nene. Dhe unë besoj që kodi zgjedhor nuk do të nevojiteshin 200 nene për të trajtuar në mënyrë efikase një proces kaq thjesht por kaq themelor. Është vërtet kështu, një zgjedhësi dëgjon për një muaj kandidatët, merr fletë në votimit në një ditë vetme, e shënon, e hedh në kuti dhe dikur tjetër numëron dhe shpall rezultatin. Dhe duke qenë se është proces kaq i thjeshtë, nuk ka nevojë për kaq shumë rregulla. Por nga ana tjetër është kaq themelor dhe kaq i rëndësishëm dhe për shkak të gjitha këtyre problemeve, por dhe të percepcioneve që për fat keq, sidomos në katër vjeçarin e fundit, nga lideri janë krijuar nga lideri i opozitës Edi Rama, sikur zgjedhjet janë vjedhur, atëre neve detyrohemi të vëjmë masa maksimale për të garantuar jo vetëm funksionimin e procesit, por dhe percepcionit jetë sa më i drejtë mbi procesin. Sigurisht, nuk ka asnjë recetë ligjore që do të zëvendësonte mungesën e vullnetit të mirë të zotit Rama, por ama, është një ligj, kodi zgjedhor është një digë shumë e fortë për të mos lejuar që procesi të cënohet lehtësisht. Në qoftë se në përfundim të zgjedhjeve Partia Demokratike dhe Humbe do pranon të rezultatet? Kjo është deklaruar kryeminist Berisha. Një gjë shumë thelpsore e thënë për kryeministin Berisha është pikërisht momenti i pranimit të rezultatit. Verdikti i popullit është për çdo politikan, burr shteti, pranimi i verdiktit të popullit është thelpsor. Zgjedhjet në demokraci, demokracitë bazohen tek zgjedhjet e lira dhe periodike. Askush, asnjë kandidat nuk ka pushtet dhe mund të ushtrojë vullnet mbi procesin zgjedhor. Është një proces periodik ku pushteti i kthehet në atë moment popullit, sovranit, i cili rimandaton. E përjedhoi pranimi i rezultatit është themelor. Neve në po hym në fazën e fundit një fushate të shkëlqyer zgjedhore dhe atmosfera dhe puna e bërë nga Partia Demokratike, qoftë në dy mandatet e shkuara, në mënyrë specifike mandatin në këtë mandat. Na japin garancitë larta që neve fitojmë mandatin e tretë. Gjithsesi, në parim është shumë e rëndësishme. Pranimi i rezultatit është themelor për jo vetëm për besimin e publikut mbi procesin, por dhe për vendosur një frymë besimi në qeverisjen katërvjeçare. Nëse neve cënojmë vazhdimisht këtë, atë që zoti Rama bëri për fat keq 4 vite rresht dhe për 2 vite duke thënë hapni kutitë ose largoni, nuk bëjë gjithë tjetër vetë se cënoj frumën e besimit për gjithëshëm me ndikime më pas në bimi sërë proceses tjera duke përfshirë integrimin si që e përmënë që më përpara. Po, mungesa e tre antarve të Komision që mërë të zgjedhjeve kanë filluar të njerëzit të kryojnë që alibirat që këtë gjë mund tjetë bërë në një mbrapa mendim për të thënë nesër apo për të pasur mundësi kontestimi më të mbaja. Qërë ndikon mungesa e këtyre, ligjërisht mungesa e këtyre të kandidatëve, tre antarëve të përgjithësisht? Me drejtë ju e thoni, është krijuar një ide që... Flitet. Po, krijuar, po, flitet. Kjo është një hipotezë që ngrihet dhe është shumë e besueshme, që Edi Rama po e krijon këtë situatë për të patur një alibi për momentin kur ai do të ketë nevojën të kontestojë zgjedhjet.
këto situata nuk krijohen nëse nuk ke frikën nga rezultati. Në 2009, Edi Rama kishte bindjen që fiton të zgjedhjet. Dhe u sol, pra Partia Socialiste, në administrimin zgjedhor, përfshirë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, raportet kanë qenë të njëjta, raportet 4 me 3, dhe kishte shumicën e cilësuar për vendimare të rëndësishme, përjedhoi dhe bllokimi ishte në dorën e opozitës. Procesi funksionoi në mënyrë të shkëlqyer. Edi Rama, një ditë mbas zgjedhjeve, deklaroi që ishte procesi më i mirë zgjedhor që ishte bërë deri më atëherë. Kur pak ditë më vonë u shpall rezultati dhe ai doli humbës, filloi një spiral i cili përshkallëzoi deri në atë situatë që ne kemi sot. Tani, diferenca është e madhe, kur Edi Rama kishte besim tek vetja vet, i la komisionerët e tij të kryejnë detyrën. Në vitin 2009, rezultati zgjedhor është certifikuar në KQZ me votim 7-0 për çdo mandat. Ndërkohë, nuk kishte se si t'i shmangësh rezultatin katastrofik për të të vitit 2011, ku ai nuk humbi për 93 vota. Në fakt ishte humbur rreth 15.000 vota, që ishte diferenca e mëparshme midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike në vitin 2009. E përjedhoi, humbja ishte katastrofike jo vetëm për atë si kryetar bashkie, por edhe si si lider i partisë më të madhe të opozitës. Ama në atë moment ai vendos që asnjë rezultat të mos i jep të mundësinë e certifikimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Rezultatet dolën të njëjta në votim 4-3, e përjedhoi duke qenë se në nevojitë shumicë cilësuar, u desh që të kalojë çdo gjë në kolegjin zgjedhor. Ajo është një histori e mbyllur. Duke qenë se Edi Rama nuk një model tjetër përveç se për shkallëzimit drejt më të keqës, ai sa herë ka vendosur diçka tjetër. Nuk do të përdor vetëm instrumentin e bllokimit, por do thjesht ta bëj KQZ-n ta vërë një situatë ligjërisht të vështirë. Tani, diferenca midis një rezultati 4-0, 4-3 është 0. Por po aq politikisht është e pavlefshme edhe një rezultat 7-0, përsa kohë Edi Rama, kur tu nëse humbet zgjedhjet, vazhdon dhe konteston për 4 vjet. Pra është një sjellje politike e cila e bën çdo lloj mekanizmi ligjor, përsa kohë mungon vullneti për të pranuar rezultatin e verdiktit të popullit, e bën të jep vlerë më të vogël. Gjithsesi, Kodi Zgjedhor ka parashikuar të gjithë instrumentat për t'i dhënë një zgjidhje definitive procesit. Nuk e mori vendimin dot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, e merr Kolegji Zgjedhor. Shumica e vendimeve gjithsesi nuk kanë nevojë për 4 vota, kanë për 5 vota, kanë nevojë vetëm për 4. Po, po, do vini një ditë që kur zgjedhjet të mbarojnë, ne mos në duhen 3 muaj për të marrë vesh rezultat? Një nga objektivat e mi ka qenë në gjithë 10-12 vite punë, ka qenë pikrisht kjo. Sepse është e papranueshme që proceset tona zgjedhore zgjasin më shumë, post zgjedhore, zgjasin më shumë se sa fushatat zgjedhore. Në vitin 2001, procesi zgjedhor u mbyll pas 5 raundesh votimi, një gjë e pa precedent në nivel botror. Atëherë Odihri i quajti procesin të tezgjatur, të fragmentuar, të pasigurt e tjerë. I vuri një seri cilësorësh pikrisht për shkak të ankimeve që vazhdonin. Ky proces ka ardhur në zvoglim e sipër. Unë besoj që edhe kësaj radhe procesi pas zgjedhor do të jetë i shkurtër. Por, ajo që më bën të ndjehem mirë është që pas ndërhyrjeve të fundit, ne kemi siguruar që procesi i numrimit dhe i shpallës rezultate të jetë shumë i shkurtër. Janë bërë një sër ndërhyrjesh duke filluar nga rritja e numrit të vendeve të numrimit nga 66 në 89. Për fat keq, Partia Socialiste jo vetëm nuk qenë në mbështetje, ne në fakt kërkuam 100, ata kërkuan ta zvoglonin numrin, qëllimi vetëm ishte kontrolli me sa më pak komisioner militant të procesit të numërimit. Dhe ky nuk është as interes i publikut dhe as interes sipas standardit. Pra kemi numërim më të shpejt për shkak se kapaciteti i numërimit janë më të larta dhe është janë përmirësuar dhe hequr një seri procedurash të mëparshme në procesin e numërimit. Tashmë komisioneri nuk do të duhet të sfiliten duke verifikuar materiale zgjedhore, i gjithë procesi bazohet vetëm në atë procesin e thjeshtë,
që mbasi zgjedhjes ka hedhur fletën kutinë e votimit, një komisioner do të marrë dhe do t'i hapë në sytë e publikut, në sytë të kamerave dhe të nxjerrë rezultatin. Unë besoj që rezultati do të jetë, nëse nuk ndërhyhet për bllokuar numërimin nga faktor politik jashtë, duhet të përfundojë brenda ditës së hënë. Do ishte shumë do kalojë në konfliktet pa besueshme që normalisht. Jo, të gjithë instrumentat janë aty, vetëm bllokimi politik do ta sjellë. Unë pasti do të filloj duke marrë shkas nga kjo sakon folëm, do të dalë këtë tema tjetër. Do mund që ajo integrimet. Një kontestim i këtyre zgjedhjeve. Çfarë do të thonë për integrimin e Shqipërisë? Kontestimi i këtyre zgjedhjeve sigurisht nuk do të shkonte kurrë pa lënë gjurmë mbi proceset që vijojnë, që janë shumë transicion, janë pajtë transicion sa zgjedhjet. Nuk bëhet fjalë tu vetëm për integrimin. Ky vend zhvillohet pavarësisht integrimit evropian. Gjëja e mrekullueshme dhe jashtëzakonshme e procesit të integrimit evropian është që jep një dinamik, një shpejtësi të madhe, po dhe rregull mënyrës se si ne reformohemi dhe zhvillohemi. Kjo na ka bërë që në këto vite, në 10 vjeçarin e fundit, që kur Shqipëria u bë pjesë atij vendimi të madh të samitit të Selanikut për zgjerimin e Bashkimit Evropian drejt vendeve të Ballkanit Perëndimor. Neve kemi përfituar në këtë proces dhe në 8 vjetët e fundit kjo është bërë përditë më shumë realitet. Reformat një pasjeshme që strukturojnë vendin, ekonominë, infrastrukturën, legislacionin, etj. Etj. Nëse neve gjendemi në një situatë kontestimi zgjedhësh, sigurisht efekti i këtyre është së paku jo pozitiv, por mund të jetë negativ. Kjo dhe për një shkak, nuk do të ishte një kontestim i cili do të binte në një situatë që nuk kishte ndodhur kurrë më parë. Jemi përpara 4 vitesh kontestimi pa shkak të mbi vendosur dhe duke krijuar një percepcion të vazhdueshëm konflikti, sa që në këtë pikë të gjithë faktorët ndërkombëtarë presin me padurim që këto zgjedhje të pranohen në mënyrë që të na hapin drejtën një shile që nuk ecim më përpara. Por ama nga ana tjetër, një katërvjeçar i tillë si ky që krijoi zoti Rama me një bllokim të skajshëm dhe të pa motivuar do të ndikonte si një bazë për një gjykim jo pozitiv të proceseve që vijnë më pas. Kështu që unë shpresoj shumë që zoti Rama të ketë nxjerrë leksionet e tij politike, sepse pretendon të bëhet kryeministër në një moment caktuar i këtij vendi, dhe një burshteti që nuk kupton elementet themelor të qeverisjes dhe të besimit që duhet ketë publiku këtë klasa ti politike, është për mirë që ndroj shpise sa të marrë për si për të tyra të tila. Unë jam një qytetar dyshak për të moment. Dhe për e për një pyetje, që përfitoj unë me integrimin në Shqipëris në Europë? Dhe që humbas nga këto vendime që ndodhë, vëndesit të ndodhë? Qytetari dyshak, ashtu si çdo qytetar i Republikës Shqipërisë, deri më sot ka përfituar 28 euro për person grante nga Bashkimi Evropian në vit. Një qytetar Maqedonas përfiton 50 euro. E kjo vetëm për faktin se ata janë një status pak më të avancuar se tonin, kanë marë statusin e vendit kandidat, nuk i kanë hapur negociatat, por thjesht janë marrë para se ne. Ne nuk i përfitojmë për shkak se për ne, për fat keq, lideri i opozitës është Edi Rama, i cili ka vendosur agjendën e bllokimit. Tani, që të mos përfitojmë neve këtë shumë, do të thotë që nëse përfituam deri më sot 100 milion euro grante në vit nga Bashkimi Evropian, po të bëjmë llogaria, kemi humbur po aq nga të njëjtës periudhë. Që do të thotë më shumë infrastrukturë, më shumë shkolla, qendra shëndetësore, më shumë vende pune në fund fare, që do të gjithë kjo më shumë mirë qenie. Sigurisht që proceset e integrimit evropian sjellin me vete, pra momenti kur statusi i vendit kandidat i jepet një vendi, hapen një proces jo thjesht negociatash, por janë dhe një seri instrumentash të tjerë para antarësimit, të cilët ndihmojnë me fonde zhvillimin e vendit dhe sjelljen e tij në standardet ndërkombëtare. Tani për fat Shqipëria është një vend i vogël dhe Bashkimi Evropian nuk do t'i kushtonte në mënyrë të jashtëzakonshme që të na sillte, të na ndihmonte ne që bashk krahas zhvillimit të brendshëm të na ndihmonte, të na asistonte në këtë rrugë kaq të rëndësishme.
Ajo që unë kam vënë re gjithë këtyre viteve dhe besoj si unë, ju edhe gjithë shqiptarët e tjerë që kanë bërë një analizë kritike politikës shqiptare dhe sjelljes së politikës shqiptare, është që neve nëse jemi, nëse ecim në këtë proces integrimi, Shqipëria përfiton shumë më tepër, pavarësisht se mund të ketë një kosto të caktuar një investim për qoftë infrastrukturor, siç për shembull përmendim modernizimin e gjendjes civile dhe kartë identiteti, sado që ato kushtuan, ato na rritën, na çuan një dimension absolutisht që neve se kishim menduar kurrë më parë. Një gjë e prekshme për gjithë është që me reformimin e gjendjes civile dhe kartës identitetit, me forcimin e kontrollit në kufi, ne na u hapën dyert e Evropës, e zonës Schengen. Një përfitim jo vetëm për biznesmenët apo ata që kanë të drejtën të shkojnë tashmë të papenguar të takojnë familjarët e tyre në Evropë, por është një sensacion lirie i jashtëzakonshëm. Dhe kjo është bërë duke kushtuar një sasi parash, por kjo kosto është shumë e ulët për atë që ne kemi përfituar, por është bërë një punë të jashtëzakonshme të kësaj qeverie. Tani, procesi integrimit pikrisht në këtë na jep. Neve këto humbasim nga bllokimi i procesit integrimit. Mundësitë e jashtëzakonshme që ky popull kaq vital dhe kaq dinamik të shfrytëzojë kapacitetin e tij dhe për të zhvilluar. Vetëm antarësimi në NATO, që është një proces gjithashtu i mrekullueshëm integrimi dhe është momenti ku neve përfundimisht ka përcejmë ato frikra tona historike, është një proces më shumë se sa ushtarak, në aspektin ushtarak, është një proces i jashtëzakonshëm politik dhe demokratizues dhe integrues. Impakti saj më njëherëshëm ishte trefishimi i investimeve të huaja direkte në Shqipëri. Të gjithë vendet ndrojnë rritjen e investimeve të huaja direkte. Në qovë se kemi pasur 37 milion në fundin e qeverisjes, 37 milion euro në fundin e qeverisjes socialiste, sot e kemi në vitet e fundit ka qenë 1 miliard euro në vit, që dhe më shumë vende pune, më shumë mirëqenie. Dhe Durrësi është një pozicion jashtëzakonisht favorshëm për të përfituar një pjesë të madhe nga gjithë kjo, po themi, gjenerim mirëqenie vendesh pune investimesh që do na sillte me vete integrimin evropian. Ata do të na shihnin si pjesë të klubit tyre, pa europianë na shihnin si pjesë klubit tyre, ne do të ishim të barabartë me ta ose një rrugë për të barazuar me ta, e për edhe Durrësi do të ishte ashtu si Shqipëria, diçka krejt tjetër. 4 vjet Edi Rama nuk na dha këtë shans. Ka një fenomen që po prap ekziston, domthonë jo vetëm në ambient gazetares, por në gjithë njerëzit, në shumicën e njerëzve me cilën ne bisedojmë. Kush është? Është që kur u shën muri i Berlinit, gjithë kujtuam se fitoi demokracia. Dhe është vërtet, demokracia fitoi në gjitha vendet e lindjes. Por ndërkohësisht demokracia është edhe vetë edhe ekonomia e tregut, e cila siç thuhet, demokracia në do të gjithën me përjashtim të rregullave. Përpiqet që ti evitoj sa më shumë të rregullat. Dhe më të vallë politikët tanëve tanë nuk u pëlqen që ne të hyjmë në Europë sepse do fillojmë të vendosëm ca rregulla të sakta, do kërkohet ca legjislacion më i fortë, zbatim më i rëtë i ligjit. Më të vallë duam që të qeverisim pa rregulla dhe për ne sa pëlqen shumë Europë. Hipotezat e politikanëve të ndryshëm, mbi politikanët të ndryshëm, sigurisht ne sa të kemi lirinë për të menduar dhe për të ndërtuar çdo hipotezë. Unë nuk besoj që politikanët shqiptarë kanë luksin që të mendojnë më siç mendohesh para vitit 2005, kohës kur Partia Demokratike mori qeverisjen dhe neve nënshkruam në vitin 2006 më pas kontratën më të madhe deri më sot me Bashkimin Evropian, Marrëveshjen e Stabilizimit dhe Asociimit. Ai ishte një moment ku neve, me dëshirën, vullnetin ton, nën këtë qeverisje që po mbyllim me sukses mandatin e saj 2-3, u futëm në një kanal ose në një, po themi, në një hulli e cila na çonte në mënyrë të padiskutueshme drejt një objektivi, që është integrimi me Bashkimin Evropian. Që në fakt nuk është gjë tjetër vetë se mishërim i atij sloganit që buqiste në ditët e para të përmbysjes regjimit socialist, e duam Shqipërinë si gjithë Evropa.
një proces i cili me të gjitha ato rregullat e tij që shpeshherë duken të ftohta dhe burokratike, e ka marrë Shqipërinë dhe e ka çuar përpara vazhdimisht. Ndoshta herëherë me hap më të ndalë se sa ç'duhesh, dhe për fat keq ne kemi aq shumë kohë të humbur në historinë tonë, saqë nuk e kemi luksin të qëndrojmë për asnjë moment. Sigurisht dhe rendja duhet të jetë me rregulla të përcaktuara. Por e thash më parë, asnjë politikan përpara më shumë se 90% popullsisë që mbështet integrimin evropian, pra është një mbështetje plebishitare, nuk do të kishte luksin që të mendonte se si ta mbante vendin jashtë procesit të integrimit evropian. Sigurisht do dilte në një situatë offside me një hershme, të gjithë të ndërinë flamurin e kuqë. Qështja është, sa vullnet kanë politikanën të ndryshëm për ta mbajtur ritmin dhe për mos ta frenuar atë. Unë besoj që opozita shqiptare nuk mund të konsiderohet një opozita anti-europian. Kjo do ishte nështa shumë, do ishte shumë, po mendoj kjo. Problemi është më i thjeshtë. Lideri i kësaj opozite ka një objektiv shumë thjesht. A i ka vendosur do të jetë kryeministër, argumenti vetëm është rotacioni, cili është një argument i cili nuk qëndron, sepse nuk në demokraci periodike janë vetëm zgjedhjet, kurse rotacioni vjen për shkak të votës. Nëse vota mban një majorancë caktuar në qeveri, se do të vazhdoj të qëndroja. Por Edi Rama e ka vendosur që ta përdor procesin e integrimit për që në idenë e ti, të smurë, të dëmtoj qeverinë, majorancën, duke e blokuar atë, sepse sigurisht është qeveria që përfaqëson Shqipërinë në arenën ndërkombëtare, me shpresën se gjithë kjo do t'i japë atij kredite në proceset politike dhe elektorale brenda vendit. Për fat të mirë, shqiptarët janë dhënë disa herë faturën. Edhe zgjedhjet e 2009 e treguan këtë, po mbi gjithë zgjedhjet e vitit 2011. Ajo përzënje me turp nga Bashkia e Tiranës nuk ishte thjesht vetëm për faktin se ky kryetar nuk ishte bërë më punë përveç se disa lyre fasadash në mandatin e tij të parë. Dhe diçka tjetër, po gjithsesi irrelevante për një qeverisje lokale rreth 12 vjeçare. Ai kryetar i asaj bashkie ishte në të njëjtën kohë kryetari i forcës më të madhe që synonte të merrte qeverinë. Dhe zgjedhjet shqiptare nuk ja falën bllokimin e procesit integrimit për kaq kohë. Sigurisht nga atëherë kanë kaluar edhe 2 vite të tjera bllokim dhe besoj që zgjedhjet shqiptare do të kenë mençurinë e tyre të hollë me të dhëna gjykojnë me datën 23 qershor. Duke i thënë Edi Ramës përfundimisht hap kraun, të zhbllokojë rrugën e integrimit, e cila më shumë se politikanët shqiptarë intereson zgjedhjet shqiptare. Dhe ju me drejt fatë për Ramën dhe vendosët ju arsye tuaja që pse ai nuk fitoi më dot mandatin e fundit të 2011-s. Unë di që shumë analistë e kanë këshilluar që të mos futej fare nga rinë. Por më njëtë ai humbi sepse nuk ishte më ai Rama që fitoi, sigurisht për shqiptarët, humbi sepse pushteti lokal e konsumoj, po unë e të zërru kemi 2 mandate në teorit, atyre dhe mëgatë. Dhe po të bazohesh me një thënje të një nga politikanët më të mëdhenj një Europian të kohës tonë, që është Androki, i cili thotë që të qeverisës dhe thotë të ndash në mënyrë të barabar, sa më të barabar pak me njësit, është që pushtetit në një lojë mënyrë ose tjetër të konsumon. Është e vërtet, qëndron kjo që qeverisja të konsumon. Por të konsumon kur qeverisjen e përdor jo për të ushtuar pushtetin në dhënjën e shërbimit dhe në përfaqësimin e zgjedhjeve. Zoti Rama, për fat keq të tij, kjo e vuri përpara dhe ai kërkoi në mënyrë dëshpëruar një mandat të katërt, ndërkohë që nuk ishte bërë asgjë në paktën gjysmën e mandatit të dytë dhe asgjë fare në mandatet e tretë. Kishte bërë kryetarin e partisë dhe me kohë të pjesëm kryetarin e bashkisë.
askush nga qytetarët e Tiranës nuk ia fali dhe të njëjtën gjë nuk mund të falë askush qoftë në gjithë qytetarët e Shqipërisë. Kështu që nuk mund të flas ai për rotacion, ndërkohë që vetë kërkoi një mandat katër edhe pse s'kish bërë gjë. Tani që ti kthehemi çështjes konsumi i pushtetit vjen momenti kur pushteti nuk përdoret. Nëse përdoret mirë është e kundërt. Pushteti është prodhon dhe gjeneron mundësi të tjera për rikonfirmim nga zgjedhësit. Neve në 4 vitet e fundit kemi bërë shumë, jo më larg se sa para tani u miratua u inaugurua tuneli dhe autostrada Tiranë-Elbasan, u inauguruan edhe punimet e bypassit Fierit, tashmë shqiptarët kanë mundësinë që të qarkullojnë nëpër gjithë Shqipërinë një kohë fare të shkurtër. Askush nuk mund t'i harrojë ato orë pafund që i duheshin shqiptarët shkonin nga një skaj e Shqipërisë në një skaj tjetër. Sot dhe fushata e të gjithë partive politike kryhet një kohë rekord pikërisht për shkak të zhvillimit infrastruktur. Por me vete ky zhvillim infrastruktur sjell zhvillim biznesi, punësim e tjerë, janë efekte zinxhir. Pra një pushtet i ushtruar në favor të qytetarit, ku paratë që mblidhen hidhen në investime, qoftë në infrastrukturë, qoftë në arsim, në shëndetësi e tjerë më radh, forcimi i kuadrit ligjor në të njëjtën kohë dhe forcimi i rregullave dhe i praktikës qeverisë çojnë dora dorës në konfirmime. Pra nuk është çështje se atë konsumon apo jo pushteti, çështja është si e përdor pushtetin. Neve kemi përdorur në mënyrë të tillë që na jep sot mundësinë ti dalin përpara elektoratit shqiptar të kërkojnë mandatin e tretë. Unë jam i sigurt të gjitha dhënat tregojnë që mandati i tretë për Partinë Demokratike është vetëm pak ditë larg. Për një pyetje, ju folët për infrastrukturën dhe kjo është e vërtet e dukshme. Tështi, unë dhe bëjë pyetje më do këthyre ke Blybashi Bursak. Rrugën e kombit do bëhet pjesa e Durrësit, sepse është Durrës ku mësmorim. Sigurisht. Ajo e kështu quhet, është Durrës ku gëzmorin dhe e gjithë segmenti që do të përmbyllë këtë është projektet e ndërmjetshme në zhvillim e sipër dhe Durrës ku gëzmorin do të jetë një realitet. Edhe sot e kësaj dite neve kemi përshkuar nga Durrësi në Morin, nuk duhen më shumë se 1 orë gjysmë 2 orë. Do të jetë akoma dhe më komode kur e gjithë kjo të mbyllet, por mos harrojmë është bërë pjesa më e vështirë dhe më jashtëzakonshme. Është kushdo që kalon në atë trajektore mahnitet nga investim i jashtëzakonshëm. Ajo që të gëzon më tej është që edhe Kosova po e bën pjesën e saj, do t'i bashkohet më tej Serbisë dhe ajo që qytetarët e Durrësit dhe unë njësoj si ta do t'jemi përfitues të jashtëzakonshëm të këtij fluksi transporti, njerëzish, mallrash, idesh, drejt qytetit. Pra qyteti do të jetë një farmase, jo thjesht një pikë tranziti, por edhe një recipient, një marrës i të gjitha këtyre përfitimeve të këtij investimi infrastrukturor. Dhe nuk është ky vetëm. Edhe aksi që çon në drejtim të Malexhi, në drejtim të jugut apo në drejtim të Jug-Lindjes, të gjitha këto në formë rrezore po e bëjnë Shqipërinë në mënyrë posaçme Durrësin pikë nyje të ku konvergjojnë interesa, jo vetëm transport, po interesat biznesit, zhvillimit më shumë se sa në planin kombëtar. Kështu që unë jam shumë i bindur që me këtë projekt ambicioz infrastrukturor që kryeministri Berisha ka zbatuar dhe do vazhdoj të zbatoj, për krah dhe projekte të tjera, Durrësi do të jetë një qytet që do ketë një përfitim të jashtëzakonshëm nga të gjitha këto investime. Në kuadrin evropian, bas këti mandati 4-vjeçar, ku do jetë Shqipëria në raport në Europë? Le të themi që nëse do të kishim qenë me një status të marrë në 2010, ne sot do të ishim, ju nuk do të mashtroni këtë pyetje, ose do të mashtroni një formë tjetër. Sigurisht, neve me këtë pyetje i referohemi kësaj situate stagnacioni që krijoi bllokimi nga Zoti Rama i procesit integrus dhe interesit kombëtar shqiptar. Mbas 4 vitesh
Një farmase është, nga një herë është e zorshme që të parashikosh atë zhvillim që unë mësë do tjetë jashtë zakonqëm i Shqipërisë në 4 vite. Zhblokimi i procesit integrues, që do thotë reformat të tjera, legislacionet të tjera, zbatimi tyre, investime në përmjet fondeve të bashkimit Europian, por nga nga tjetër gjenerimi të gjithë kësa i investimeve të huaja edhe vendase, besoj që progresi i Shqipërisë dhe i dushtit në vetë specifike do tjetë me përmasa, do tjetë një progres geometrik. Nuk kemi, neve nuk mund të themi që në 4 vitet thjerë dushtit do zhvillohet vetëm për një zhvillim 4 vjeçar, edhe gjithë Shqipëria. Zhvillimi do tjetë jashtëzakonshëm dhe ato që, ashtu si neve sot, na duket largë ato vitet kur në mund të energjia elektrike, çështjet e ujit pishëm të rrugëve e tjerë, gjithashtu do na duken si historitë të kaluara, të cilët nuk do të mbajmë mend më. Për ne shqiptarët që kemi humbur kaq shumë kohë, dhe që vim nga e nisëm të tranzicion, 20 vjeçar, e nisëm nga një pikë shumë e largët ka shqit gjithë vëndëve tjerë në rajon, dhe ishë vëndëve komuniste, kjo rrugë përshkruar do tjetë vërtet e jashtëzakonshme. Unë kam i besim që Durrësi dhe gjithë Shqipëria në 4 vite procesit të mëtejshëm integrimi me statusin e vëndit kandidat, do t'i afrohet shpejt negocimit për antarësim në Bashkimin Evropian. Kemi një vënd që është model për gjithë neve, që është Kroacia, pa folu për Slovenin, dhe është një vënd i cili duke bërë reforma dhe investime, sot është shumë shpejt bëhet antar i Bashkimit Evropian. Fati, kur fati të trokasë në derën tonë dhe neve të jemi vend antar i Bashkimit Evropian, unë besoj që në atë moment, jo vetëm ne do të kemi shkuar shumë larg nga ajo që jemi sot, por do hapen dyert të tjera zhvillimi që neve kurrë si kemi menduar në gjithë këto shekuj të ekzistencës tonë si kom. Pyetja e fundit për ju. Në qoftë se një ditë në parlament vota juaj do të vendoste për një gjë të rëndësishme për Durrësin, do të ishte decizive, por do ishte jo fort në linjën e grupit parlamentar kërë ju do bë një pjesë nëse. Që do zgjidhni? Kjo është një hipotezë që lidhet me një diçka që unë e konsideroj gati që nuk ekziston. Për çfarë arsye? Nëse vota e grupit parlamentar do të ishte e tillë që do të vendoste mbi Durrësin, jam i sigurt që Durrësi është një interes madhor për politikën e çdo partie të madhe. Unë jam i sigurt, vetëm fakti që gjatë kësaj fushate, kryeministri Berisha ka ardhur së paku 14 herë në qarkun e Durrësit, tregon një interes shumë të fortë të ti dhe të partisë demokratike për qarkun e Durrësit dhe mënyrë specifike për Durrësin. Skuadra që partia demokratike vendosi për ta përfaqësuar Durrësin është nga më të mirat që ka patur ndonjëherë, e përjedhoj, unë jam krenar për kolegët me cilët do të kemë mundësin të përfaqësoj interesat e Durrësit. Por, që të vijet një vendimarje, sigurisht e gjitha lidhet një lobim, para prak që çdo politikan përfaqësues i Durrësit bën para prakisht brenda grupit të parlamentar, brenda qeverisjes, dhe jam i sigurt që me sensibilitet kaq lartë për qytetin, do të ekzistonte zero mundësia që vendimarjet politike të grupit të ishin të ndryshme nga interesat e qytetarëve durrësorë. Një të rëgjë bashkë, unë këtu për e mbyllë bisedën në ju, ju falenderoj për gjithë të çfarë thatë, dhe ju uroj në emër çikuzve të Adrianetit, natë në mirë. Natë në mirë, falenderoj. Natë në mirë dhe ju të në rëgjë të rëshikuës, dhe ju falenderoj që haqruat kohën të uaj për të nadjone. Besoj se ato që ka tha Zotë Bilubashi, shërbyen për ju për të qënë më mirë për të formuar një ide më të sakt se qëfar Zotë Bilubashi përfaqëson. Natë në mirë dhe mirë pafshë.